Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi u deklarua i pafajshëm për akuzat e reja të paraqitura nga dhomat e specializuara me Selina Hag. Gjatë fjalës së tij në seancën e 10 majit, Thaçi tha se nuk i ka kuptuar akuzat, sepse kanë qenë shumë të redaktuara, por pohoi se deklarohet i pafajshëm. Zoti gjyqtor, e theksova edhe një herë, amendamentet tuaja shtesë janë të redaktuara, ju mundu t'i lexoj, nuk kam arritur. Prandaj edhe nuk i kam kuptuar kur deklarohemi pafajshëm. Gjykatësi i procedurës paraprake Nicolas Gilou tha se prokuroria specializuar ka paraqitur 3 kategori ndryshimesh në akt akuzën ndaj Thaçit dhe ish udhëheqësve të tjerë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, por vetëm 2 kategoritë e para përmbajnë akuzat e reja. Ato kanë të bëjnë me krime të pretenduara në 2 qendra ndalimi në Suarek dhe 1 qendër ndalimi në Gjilan. E them për publikun, që ka redaktime në akt akuz dhe ato kanë të bëjnë kryesisht me emrat e dëshmitarve dhe viktimave potenciale, janë autorizuar prej meje në vendimin që kam dhënë. Po ashtu, prokuroria e specializuar ka përfshirë në akuzën e re dyshimin për përfshirje të drejtë për drejtë në krimet të Thaçit. Para dhomave të specializuara ditën e marrë doli edhe Kadri Veseli, i cili po ashtu deklaruai pafajshëm. Ish-kryetari i parlamentit tha se i ka lexuar akuzat e reja, por dëshiron që procesi gjyqësor të filloj sa më shpejt që të ketë të drejtën të shpreh pafajsinë e tij para qytetarëve të Kosovës dhe trupit gjykues. Saçi, Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi akuzohen për krime lufte dhe kundër njerëzimit. Akt akuza ndaj tyre u ngrit më 26 tetor të vitit 2020 dhe u bë publike më 5 nëntor të poktij viti.